Falënderime shohim për Zotin që lëshon ujin në Kur'anin e Kerim ka thënë çdo shpirt do shoj vdekën pastaj tani e keni për të kthyer. Llogariti me llogaritë le punizoj me begatitë të xhennetit nga mëshira jote o më mëshirshmi mëshirues. O Zotin zëroj varrin e tyre dhe bëj lulishtë të xhennetit. E mos ja bëj atyre gropë gropave të xhennemit. Logaritim e logaritim të letë, përforcoj me shahadet, ashtu si që përforcojnë jetën e kësaj bote, dhe vej prej atyre për të cilët nuk do të ketë frikë, dhe asë nuk do të piklohen. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Al-Fatiha. Vllazër xhamat, ne me familje su falenderojmë për pjesëmarrje, ju njoftojmë se e pamja do tjetë 2 ditë. Pra nesër nga ora 8 deri në orën 12 do të jetë në fshatin Baballoç për të vazhduar në mbrëmje pas iftarit në koha 3. Po ashtu edhe pas nesër vazhdon në fshatin Baballoç nga ora 8 deri në orën 12 dhe vazhdon prapë pas iftarit në pej në restoranin koha 3. Inshallah për të mirë gëzimin ja u kthejmë
I këta Zoti I shpërfletin me xhennet. Ne si familjar, jemi ndërgënyer me këtë rast. Nuk është rasti vetëm kjo që ndodhë në shtetin tonë Kosovës. Një tren I cili ullëtan pej fush Kosovë nuk e ka emrin vetëm tren ullëtar shaj, po ka emrin edhe tren I vdekjes. Për shkak që nuk është rasti I parkë, po ka shumë raste, edhe shpresojmë, edhe besojmë të shteti janë I Kosovës që do të ndërmer hapa për ndalimin e kësaj makabre, ose për nërsh do të marim na hapa deri ditën e fundit nuk kemi mundal deri sa ta stopojmë këtë gjendje alarmante. E cila na lën fëmijët tima, na lën nonat pa fëmijë, për shka për një parmak cilin shteti Kosovës nuk është në gjendje më ndërtuve, edhe vdesin gjinja për kur gjohiq. Jam djali halës I të ndjerit, fare gjoci, edhe fare ja konë moshën më të mirën, me gjithë grune vetë, kanë lënë fëmijën jetima, jemi shumë, jemi gjëgënyim, për kundra zi sot treni u tënë, po asë një të keqe, si kur që s'ka ndodhë kur gjohiq, u tënë prapë, pej fush Kosovë, do të thëtë nuk kanë asë një grim, din një tetë, një ebë, sot dita varrimit, ajo u tënë. Të pakten, një fjalim për I tyneve, në shprejnë ngurshëllime, po asë I gjohiq, kush nuk meret, do më thonë, kështë në rëgjendja. Keni ba kërkesa që të vendosit laura aty të kë u të kryqim? Ne nuk kemi ba kërkesa, po këtë duhet shteti këta, nuk ka nevoj për kërkesa na, kur shihet një gjatë që ka nevoj, aty duhet shteti ndërmer me njëherë, po shteti fatë këtësisht të na është jo funksional. Në shumë raste, në shumë pika, në shumë sene nuk është funksional hiq. Kështu që qa ka me thonë një qeveritar ose qeveri aktualit tash, që qa ka me thonë kur shkon një parlament evropian ose një vend votës, qa ka me tërguaj me thonë, unë jam kështu, mu mi mytë qytetar tëmë treni, mu mi mytë treni qytetar tëmë, gjithdo vit ka 5-6 mi mytë dhe nuk, unës jam gjendje mi bo një parmak mi qitë. Tash, këtu është kjo gjendje e cila neve në shgënjen. Kur nuk është shteti një parmak me ta qitë, si kur në këtë botën e zhvillume, qësh dojmë I në Evropë, qësh dojmë I tërgu në botë që ne jemi dikush? Në asahi që jemi dikush, po në këtë pikë të farë në kapru shtetë janë, o ka në hupë me dignitet me zdo gjanë që egzistën, në ka bojë qyqen rëmë në ka bojë. Falimderit. Gjithashtu falimderit. Jemi gjëgënyumë, si kur 90% popullit Kosovës jenë gjëgënyumë. Ashtu dhe edhe ne jemi gjëgënyumë, me shumë pika, me shumë sene, tash ma në fund të dhe kjo ndodhë, do të thëtë që ka nuk duhet me ndodhë. Që ka nuk duhet me ndodhë.